Rreth 150 fëmijë të shtrirë në klinikat e qendrës klinike universitare morën dhurata. Donator të shumt dhe organizata jo qeveritare Replay Peace u bën bashk për t'i sjell gëzim fëmijëve në prag të festës së Fitr Bajramit. Lajër mirë dhe ma mirë ma nuk di qysh. Vis Allah e shpërblejf tonë, gjithë tjertë edhe djena kanë pru, në kanë i mund, do t'jirë dhe në rota. Allah u gëzu se s'mu janë duke t'ju hek, vitë që e po me idhen. Shumë mirë, mirë. Allah e shpërblejf, një dërat nuk pakuhet, vetë që ushtarët zemre i ka kushtu, që e ka pru dhëratën. Iniciativ si kjo, nga organizatorët kërkohet të bëhet më shpesh. Jashtë zakonisht kanë mësu më dhe fëmijët dhe familje tyre, sepse ne kemi këtë praktikë të kam asë po të shëgati 15 vite, cilën ne praktikojme, që fëmijët cilët nuk mundën me shkumi pritën fesat në shtëpit e tyre, atër na ju dhurojmë, ju të dikojmë dhurata, edhe ndojmë gëzimin së bashku me ta. Përveç qendrës klinike universitare, organizatat shpërndojnë dhurata edhe në sos shatra dhe në qendrë të autizmit.